të dashur mish, por i kthehemi në përputhen. Po nisim këtu javën e re pas përputhen Prime, ditën e shtunë ku një seri ngjarjesh ndodhen gjatë atij programi. Ne do të ndalemi në fakt sërish tek ato ngjarje gjatë puntatës së sotme, por gjithashtu do të kemi edhe një takim. Një takim që ka pasur gjithçka brenda mes Toles edhe Albit. Mezi pres ta shoh edhe takimin tuaj. Por fillimisht dua t'ju përshëndes të gjithëve. Përshëndetje Arjan Konomi. Përshëndetje Bora. Themi sërish nisim një javë të re, pavarësisht se kemi akoma edhe ngjarje të vjetra të themi. Po, Prime me shumë debate, me shumë emocione, Prime shumë i fortë. Diko kishin ngrënë dhe me sy. Okay. Jo, kishte një keq kuptim shumë të madh, por ndoshta më vonë do kemi mundësi. Do ta diskutojmë patjetër. Unë duaj që sot të paktën të jemi të qetë, edhe ta nisim me natyral përputhje. Natyral 100% me çfarë mund ta freskojmë ditën më mirë se sa me lëngjet e prodhuara nga frutat e përzgjedhura me shumë dashuri. 100% të prodhuara nga frutat pa sheqer të shtuar me përplot vitamina për një jetë të shëndetshme, një kanaçe ose shishe e mbushur me fruta. Natyral 100%. Ndërkohë që siç thash, do ta nisim edhe puntatën e sotme me disa ngjarje që kanë të bëjnë me Prime-in e ditës së shtunë. Çfarë ndodhi pas debatit të fortë që pati mes Arianit edhe Alvisës edhe reagimit të disa prej konkurrentëve të tjerë? Kemi dalë nga studio në atë moment, por do ta shohim të përmbledhur përmes këtij inserti se çfarë ka ndodhur jashtë studios. E ndjekim. Dhe unë Arianit jam shkruetur dhe më ka thënë vazhdo vetë. Mirë, beto për mbesën. Të betohem për mbesën e për të duash ti që unë. Jo, një sekund. Ishim këto në fakt disa nga momentet ku po përpiqeshim të gjithë të diskutonim edhe të qetësoheshim jashtë studios së përputhen, duke qenë se ishte një situatë fort dhe ne e pristim që të ishte e tillë për shkak të hyrjes së ish të dashurit të Alvisës, pikërisht Hyseni. Hyseni na kemi sot pjesë të studios, gjithashtu edhe Alvisa është këtu. Alvisa, reagimet e tua ndoshta ishin edhe të kuptueshme, ishte e papritur për ty që ta shihe në studio ish të dashurin tënd, e shoqëruar edhe me mosbesimin se ndoshta ai ka ardhur pasi të ka parë ty dhe ka dashur që të vi për ty në programe të gjitha këto. Më trego pak si ndihesh sot. Më mirë o Bora, po prap jo dhe aq mirë. Jam shumë në siklet. Nuk kam kaluar mirë fare këtë ditë. Nuk di çfarë të them për këtë gjë. Diçka tjetër. Nuk e di nëse do të arrita përballoj dhe nuk e di sa gjatë do jetë rrugtimi im këtu, po besoj se është shumë afat shkurtër. Vetëm nga hyrja e Hysenit. Jo vetëm nga hyrja, unë nuk e kam problem që hyri, absolutisht jo, është e drejta e tij, mund të njohë këtë doj nga gocat fare. Unë e kisha thjesht mënyrën se si hyri dhe tek prezantimi atij. Do të thënë mënyra si u shpjegua aq gjatë, nuk ishte nevojshme të shpjegohesh aq gjatë. Po hyri do të thënë shumë veç. Në shpjegime duhej në atë situatë. Duhej, po jo aq gjatë, por vetëm këtu e kisha, nuk e kam fare pse hyri. Hyri shumë mirë bëri, po mua e vetmja gjë që më shqetësoi, po e shpjegoi është vetëm pjesa e shpjegimit. Gjërat e tjera janë shumë okay. Çfarë nuk të pëlqeu në shpjegimin e tij? Çfarë? Nuk më pëlqeu mënyra se si u fut, domethë ka kalu 5-6 faza, nuk dinte gjë, e gjitha këto me raste nuk dua t'i hap prap në e para. Shikon, ne nuk kemi thënë as 5-6 faza, nuk kemi thënë as erdhi. Jo, ke thënë ka kalu disa faza. Po, disa faza patjetër keni kaluar, po jo 5-6. Bora, mund të flas? Keni kaluar 5-6. Disa faza unë kuptoj më shumë se 2-3 faza. Mund të flas, përshëndetje. Alvisa tani po ndron muhabet. Të premten tha të shtunën fal tha gjë tjetër dhe tani po thot gjë tjetër. Të shtunën tha që ti nuk e ardh ke ardh kur ka qenë Ariani këtu dhe prandaj u agravua situata, u acarua dhe doli jashtë se tha që ju po gënjeni tha. Hodhi akuza mbi ju dhe mbi Arianin. Edhe tani po thot që thjesht unë mërzita po thot që në mënyrën e shpjegimit u mërzita për mënyrën si e shpjegove ti. Po. E kupton tjetër gjë tha atë ditë, tjetër gjë tha këtë ditë. Megjithatë unë aty te pamjet që pam kam bërë dhe një betim për mbesën që kam ardhur këtu përpara se Ariani të vinë në Shqipëri dhe nëse ma lejon ta marr telefonin dhe ta verifikoj që unë këtu kam qenë para se Ariani të vinë në Shqipëri, po, kam qenë në datë 20. Për ta verifikuar. Po, sepse akuzat që bëri kundra meje, kundra Arianit dhe kundra jush janë shumë të rënda. Unë i kam gjithat faktuara dhe më vjen keq pse
e solli situatën edhe u viktimizua në atë mënyrë vetëm për vëmendje, jo për gjatë tjetër. Po kjo nuk Bora, unë dua të bëj, më fal pak. Dua të bëj vetëm një pyetje. Nëse ai ka kaluar disa faza audicioni, të gjithë ne kemi kaluar mbi 3-4 faza audicioni. Kush e ka parë atë djalë në audicion? E ka parë njëri? Jo. Jo. Në çfarë date është aplikimi? Datën 20, okay, jo në fillim të, jo në fillim. Ariani ka hartë datë 28. Po po, jo në fillim të gushtit. Jo, sta njëri në fillim gushtit. Ora, unë dëgjova fjalën gusht, erdhi fillim në mes. Pra, edhe në fillim ti, pata, se aty kisha. Po pra, unë aty isha duke luftuar. Visa Bruno, ju lutem se duhet të sqarojmë këtë situatë. Hyseni ka qenë 2 herë në audicione. 2 herë. 2 herë ka qenë në audicione. Çfarë mesazhi është Bora? Audicionit të dytë në Top Channel ka qenë ambientet e Top Channel. Se ka parë asnjë Bora, asnjë anë, ne kemi parë gjithë njëri tjetrin. Edhe ti këtu tek unë tash edhe ti këtu mesazh të Nikitës. Eja këtu. Eja të lutem. Që ti jemi të kamerave, sepse na nxori si shumë gënjeshtar. Përshëndetje, ju lutem nesër në orën 12 duhet paraqiteni tek zyrat e Top Channel Kashar për audicionin e fazës së parë për Puthen. Është 18 gusht. Po nuk ka mundësi ka thënë. Nuk ka mundësi sepse nuk jam në Tiranë. Po. Pastaj ka shkruar në datë 20 në çfarë kati ndodhen. Tani ku e di ne që duke ardhur ka se përgjigje aty? Po. Po sinqert kati më ka marrë telefon dhe më ka thënë pritë recepcion. Ka përgjigje në produksioni. Duhet ta dini çka. Tani a mund ta marrë telefonin tim? Mund ta marrë telefonin. Mund ta marrësh. Kur pyetja bëhet në çfarë kati ndodhen në Top Channel do thotë që është brenda Top Channel. Po. Po mund ta marrësh. U fol dhe për një foto që Alvisa tha ti ke ditur nga foto. Po, edhe për një foto që të ka ardhur dhe ti e ke marrë vesh pastaj që Alvisa ishte pranuar e ke atë foto më dha? Tani në datën 20 kam qenë edhe unë që kam ardhur. Pse nuk e kam parë unë atë djalë në audicion atëherë? Unë edhe gjitha gocat e tjera. Orari ka qenë i njëjtë Ariani. Po, patjetër, disa prej tyre po, dhe gocat disa prej tyre po. Jo, jo, kush ka pasur një gatjem? Jo, jo, unë kam pasur një gatjem, përveç prova gjenerale. A ke seriozisht? Unë audiciona unë Alisën e kam takuar, por gatjem nuk kam parë, kam parë vetëm më fal. Markom. Më fal se pse ju që ndroni prisni në ambiente të tjera dhe audicionet në ambiente të tjera. Është shumë rradhë e madhe. Kjo çfarë është kjo foto? Kjo foto që mua ka ardhur ky djalë, fotografi, edhe shikoj edhe datën. Data është në 30. Data është në 30. Po. Tani dije u tha që ky e ka marr vesh nga fotoja që unë isha në përputhen apo jo? Po. Fotoja është në datën 30. Po. Kurse ky më ka çu mesazh mua, më fal, më ka qenë mesazh në datën 28, 2 ditë para fotos, më ka thënë të shkof të mbarë në përputhje. Po, e dija sepse të vetë. Nuk e kam marrë vesh foto apo para, unë kam qenë. Shiko, shiko. Bora, unë i kam dërguar 28 mesazh sepse thjesht pashë kjo kishte mbyllur Instagramin që kishte, i kish mbyll çdo rrjet social të mundshëm. Edhe kish hap Instagram të ri. Dhe unë thjesht e provokova, i thash urime në përputhje dhe ajo më tha faleminderit. Thjesht vërtetova me veten time që kjo ka hyrë në përputhje. Okej, unë kisha të ulem një sekond, ju lutem se dua të qartësohemi të gjithë. Unë nuk e di. Dhe një pyetje kisha Bora nëse mundet. Ju lutem në sens se duhet të sqaroj pak pozicionin tonë në këtë moment. Se çfarë ka ndodhur mes ju të dyve, çfarë komunikimi keni patur, kur e keni marrë vesh për njëri tjetrin, se kur jeni bërë pjesë e emisionit është diçka që ne nuk mund të ndërhyjmë. Ne flasim për pjesën tonë. Mos të merremi më me këto detajet sepse këtu ngrihen dyshime sikur Hyseni nuk ka qenë fare pjesë audicioneve, ndërkohë që kjo është e faktuar. A i ka ardhur në audicione, ju pas keni patur edhe diskutimet të tjera të cilat ne nuk i dim dhe nuk jemi pjesë të tyre. Nuk kam që a the më, Bora, e thash që të prajmi e mbyllin, po diskutohet prapë e mbyllin për mua. Me gjithë të, Bora, është mirë që këto diskutime të sjarohen, po dhe të sjarohen duke u mbyllur një farë mënyrë, jo duke japur më shumë, sepse do arrim në një situatë se duke kujtuar prajmin e të shtunës, edhe unë jam keq kuptuar totalisht me Alvisën, bile si kam bërë një telefonat më pas sa u kthye, filluam të qeshni me njëri tjetrin, për efekt të studios sa për efekt të nxehjes, gjitha unë nuk e dëgjoja mirë Alvisën dhe fakti që në fillim tha ato që një farë akuze për punën e audicioneve, mua më revoltoi dhe pastaj nuk të dëgjoja më Alvisa, që si që ta thash dhe në telefon, që thoshe, ore, po them që ti nuk ke qënë, dëgjoja si kur thoshe, ore, ti për ke qënë, dhe thoshe, u qudita, dhe thoshe, se si më falë, jo, të lutem tani, dhe u qudita, si po insiston, dërko, duke vënë dyshim fjallën time, së më ishtë ndodhë njerë një jetë, kjo ishte arsyeja e revoltës dhe duhet ta sqarojmë në një farë mënyre edhe me publikun, edhe me këta djemë që në një farë mënyre mbetën keq nga ajo situatë. Ishte totalisht një keq kuptim, kemi folur, unë kam folur si një shurdh me një person tjetër atje, do më thënë, dhe
kjo është nuk arrija të dëgjoja fjalën mirë, se përndryshe do kisha pushuar, s'kisha vetëm të isha çmendur që të vazhdoja akoma, por dhe për një gjë tjetër që duhet ta sqaroj bora me publikun se është bërë tani dhe tem diskutimi në emisione dhe po merren edhe gratë dhe feministet për fjalën pipiric. Siç e thash dhe atë ditë, po si duket s'ka pasur efekt dhe dua ta përsëris, nuk ka një konotacion negativ në sensin banal të fjalës dhe unë kam nxjerrë këtu fjalorin e gjuhës shqipe për ta parë, ndoshta është një fjalë që s'përdoret më dhe të rinj nuk e kanë dëgjuar më, edhe djem ndoshta e morën për një fjalë shumë të rëndë. Nga fjalori gjuhës shqipe, biles po të shikoni dhe sinonimet, unë kam qeshur shumë duke parë sinonimet e kësaj fjale. Dhe për mos të thënë, një diçka që kishte lidhje me llafazanërinë, thash me që s'po pushon të Elvisa dhe ti më the po thoshe që të pushoja unë se s'po të kuptoja, apo jo? Ti i kishe kuptuar që unë isha nga truar për këtë gjë. Dhe në një farë mënyre pipiricka këtu do zgjidheni ju, e kuptohet se po nuk folu dhe po nuk debatuat dhe po nuk diskutuat dhe po nuk ishit pak shpull se pipiric do thot spec djegs, piper vjen nga fjala piper, ka diçka dhe nuk se po bëjmë leksion të gjuhës shqipe tani dhe është mirë që të bëhet sepse nuk duhet të merret si një ofendim feminist një fjalë ndyrë e rënd, domethënë për këto. Dhe dikush nga ju është më piripisk se tjetra dhe unë do ta përdor këtë bora, më fal. Ti përpiqu mos të jesh ndonjëherë piripisk. Unë nuk kam shumë. Unë jam shumë. Gjithsesi. Alvisa, do të thotë pak për pjesën që tha Ariani, është e vërtetë që ne kemi telefonuar njëri tjetrin dhe kemi fol shumë gjatë. Unë e kuptoj shumë mirë situatën time dhe situatën e Arianit që u irritua pak, çdo njeri del pak na vetja dhe ideja që nëse nuk ishte duke më dëgjuar. Unë po i thosha që nuk e qenë në aspektin që po t'jap të drejtë dhe nuk u dëgjua. Dhe dua ta jo nuk dua ta justifikoj, po dua ta kuptoj që realisht nuk ka dash të më thotë atë fjalin e fundit. Pikërisht për faktin sepse njeriu kur irritohet, ndonjëherë dhe nxitohet se çfarë thot. Dhe përveç kësaj pjese dua të kërkoj dhe ndjes dhe një falje shumë të madhe për gjithë çunat edhe gocat që kanë qenë këtu pjesë. Për largimin tim nga studio dhe nëse kam ofenduar Arianin ose dikë tjetër, dua t'i kërkoj realisht shumë ndjesë sepse nuk jam një njeri i tillë. Alisa, unë e vlerësoj vërtet shumë këtë kërkesë falje që bën në këtë moment për të gjithë situatës vështirë që duhet kuptuar që ti e përjetove në fakt në program. Kështu që e vlerësoj vërtet shumë. Gjithsesi, kjo ishte kryetema në fakt e prime-it të ditës së shtunë, është diskutuar gjërësisht edhe në publiku, nuk do doja të zgjatesha më gjatë puntatës së sotme, lidhur me këtë tempo, me gjitha të kemi bërë edhe disa pyetje në Instagramin zyrtar të përputhen, për të digjuar më shumë edhe zërin e publikut lidhur me këtë situatë, kështu që do doja shpejt e shpejt të shohim edhe përgjigjet e publikut dhe nuk kemi më kohë për komente gjatë ditës së sotme. A mendoni se dy ishte dashur mund të vijojnë rrugtimin normal në program? 21% mendojnë po, ndërsa 79% jo është e pamundur. Kjo ishte pyetja e parë. Ndërkohë që ka patur edhe pyetje të tjera, a mendoni se Hyseni ka akoma ndjenja për Alvisën? 76% mendojnë po, ka ende ndjenja për Alvisën, ndërsa 24% mendojnë jo. Hysen, ke një koment për këtë? Po, kam një koment, nuk është aspak e vërtet, ndoshta për shkak të prekjes time kur u futa, njerëzit dhe publiku mendon ashtu, por ua garantoj me 1000000% që unë me Alvisën nuk kam asnjë shans që të kthehem. Koha do t'i tregoj të gjitha këto. Kalojmë tek pyetja tjetër. Si mund të bëjmë? A mendoni se Alvisa ka akoma ndjenja për Hysenin? 44% mendojnë po, ndërsa 56% jo. Alvisa, çfarë ke për të? Kam koment. Nuk ke asnjë koment për këtë. Ok. Mirë, këto ishen edhe pyetjet për publikun. Ne në fakt duhet vazhdojmë edhe me takimin e ditës së sotme, ndaj duhet ta mbyll këtu këtë diskutim. Pas publicitetit do të kthehemi menjëherë me takimin e Toles edhe të Albit. Jemi kthyer sërish në studio, tani do të ndrojmë tërsisht atmosferë dhe do të fokusohemi tek takimet e javës, që gjitha gocat kanë bërë zgjedhjet e tyre në fakt, por sot do të ndalemi tek Tola. Tola, është takimi i parë për ty që zgjedh një djalë në takim të dytë. Po. Nuk kam koment, nuk dua të komentoj më sakt, më mirë ta shohim edhe flasim. Po më thuaj vetëm kaq, a vlente ky takim i dytë? Po. Po, ja vlente, ha? Mirë, shkojmë një herë tek pjesa e parë. Shqipa këto të dashuri, se bishëm. Thank you.
Më të la. Në Albi. Erdhe të takimin dytë, ta. Erdhe të takimin dytë. Ti jeshim Suzet, ti keshë në bezdik. Ti e mbanë mëndë që kur më zgjodhëm takim, më të thash një fjallë. Në pranoj takimin, po kemi jenë të gjera për të qëruar. Do më presësh me këmë të para? Jo, nuk është të presë me këmë të para. Nuk e ti më bëri pak përshtypje, ajo zgjedhja jo të fundit. Se nuk është se kisha parë në një loj, dhe më thënë, ndërim të anina i Brunës, në loj tërheqja, apo në loj shprej simpatia dhe. Po nuk e ke vënëre ti, po e kam vënëre unë. Ajo është një zgjedhje ime tjetër, që është një pëlqim që kam unë për Brunën. Nuk e vjen diskutimi. Kështu që normalisht e kuptoj të zgjedhjen atit, nuk doja që të ofendohesh, në thonjë za ti. Çfarë të bëri nga takimi i parë që të krijonte bindjen për të takim tjetër? Ke një lloj pozitiviteti që mua ma jep edhe unë jam shumë e lumtur për këtë gjë. Do të thotë që një gjë të tillë nuk e ndjeve takimi me Azemin. Do flasim për takimin me Azemin? Jo, thjesht një pyetje të bëra, mos u sekletosni. Diku më shumë, diku më pak. Tek të më shumë. Kjo është shumë e mirë. Më bëri përshtypje statusi që kishte nxjerr, që një them ajo nuk është njësoj si gjithë të tjera, por duhet mashkulli dur për ta nxjerr ëmbëlsinë e saj, një gjë e tillë. Për të nxjerrë më të vërtetën e saj. Por, në fakt, ka qenë një status që të jemi sinqert nuk ka qenë për ty. Ka qenë për Mikelën. S'ka qenë për mua? Ka qenë për Mikelën, pas gjithë atyre debateve që janë bërë aty në studio, edhe realisht kam përshtypjen që nuk e di merë diçka e tillë ta bëja, e shkruajta dhe e bëra. Jo, më jo, është drejta jote mbi gjitha, po mund të zgjedh në takim, jeni në takim me mua dhe bën status e për dikë tjetër. Është pak pas sens, më duket. Nuk është pas sens, sepse në momentin që ne vazhdojmë të jemi në hapësirë njëri me njëri tjetrin dhe kemi akoma shumë rrugë për të bërë. Po edhe të kanë gjelë mendje atje. U mërzitën? Jo, nuk është puna u mërzita, po ti në takim me mua tani dhe më thua kam bërë statusin për dikë tjetër. A më pyete? A do të të gënjej apo do të jemi sinqertë? Po ti vazhdon dhe i mëshon sa më shumë kësaj gjëje. Tëna. Mërzitë? Jo. Po që të përshëtë të përqë, a përshë mësërë? Për, a mështë të bjesh më rapë. Ikë pra ikë, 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 kësë pra të marë. Pse? Zdo kam i natë, pse? Për mëndë të përfi masë të vjetë momentit me status e tjera më të forta akumë. A, tani që të tha shumë dhe bërë status e ti, për pra unë se që i fare. A do vazhdo shë edhe shumë kështu? Na më përke nërmënd që në e prishës gjithë ditë. Varë si do silësh. Qëfar do nëzirësh nga goja prapë? Qëfar do nëzirë nga goja prapë? Ma varë edhe nga ty. Pse, unë të detyrova të bërë status, se unë të detyrova të më thuash gjithë. Jo, unë të bëjtë si që ndje dhe ke parë që jam shpetet për dhe. Ua, nga shpika, i ndjenë shumë, e? Shumë. Si që të bëjtë të tani? Nuk e meriton. Dhe ti gjithë si prapë nuk e ma ndo dinatën e mundë. Ma shtë në tjeshe qeshë. Mas më të që të mbashë natë vetëm për i natën. Pa. Po qa? Jo. Në shikonë s'u dhe që... Po të thashtë po... Shep? Do maj... Do me ndoj që të jemi i kujtese me në tjetë. Mirë. Do me lëpësh në putin? Në vonë. Në vonë? Ta. Akor. Kur ta me ndoj? Kur ta me ndojsh? Kur ta ndjej, në moment nuk e ndjej, se me mërzita. Mirë. Të rëgujë që flokët të... Të jam prishë? Të jam prishë. Se s'ke dalë në një shoqe dhe i... Jo, jam shumë korrekt në i... Program. Programit. Si se beson këtë gjë? Nuk e dim, më dukesh pak... Si të duke? Dyshur. Mos më thojtë e ti si ato që kam gjua që jam inferior, të nëse nuk do të besoja për zëllën, që kja ti këtë dyshime. Mirë, po me në të tretë të tjerve në këtë pjesë të partë të takimit, Albi, u duke si kur e mërzitëm pak tolle, në? Me gjithë se nga ana tjetër duke edhe si kur po donë të përkënele i pak, të lastoj pak. Po, unë që në fillim e tolle kam qenë shumë e drejtë për drejtë, edhe në preferenca që kam shprehur këtu. Sigurisht që rrugtimi im në këtë program ka nisur me tollën, është takimi i dytë, absolutisht që ka shumë rëndësi për mua si femër dhe që e vlerësoj shumë, por gjithashtu kam qenë unë ai që kam shprehur pëlqimin tim edhe për Mikelën. Dhe nga gjithë ato debatet që jam bërë këtu në studio, ai status që kam shkruar e kam ndier ta tillë për të shprehur që besoj që Mikela nuk ka lidhje fare, ose ka shumë pak lidhje me atë që shfaqet deri tani. Mm-hmm. Po duke se kur Tola kuptoi që ai status në fakt ishte për Mikelën dhe jo për të, ishte e zhgënjur nga kjo. A mos është edhe një mënyrë për t'i thënë Tolës që mos ki kaq shumë siguri tek unë? Ishte një mënyrë për t'i thënë Tolës që ky jam unë i drejtë për drejtë dhe gjërat i them siç ndjehet dhe siç e mendoj. Takimi
Azem, të lutem, të shkëputem vetëm për një mesazh të shkurtër promocional dhe më një herë pas pak. Diskutojmë. Chic & Posh UK, faqa online nga Londra për të gjithë ju që kërkoni produkte 100% origjinale të brendeve më të famshme botërore me çmimet më të mira. Chic & Posh UK vjen me një gamë të gjerë produktesh për femra dhe meshkuj deri nga veshjet dhe aksesorët. Markat më të njohura vijnë tek ju në kohë reale brenda 14 ditëve duke ju dhënë mundësinë e ndryshimit të masave për çdo problem që do të keni. Por ka edhe diçka. Chic & Posh UK është edhe blerësi juaj personal. Mjafton të dërgoni produktin që dëshironi me një mesazh në faqen e Instagramit dhe stafi për kujdeset që porosia e kërkuar të vijë tek ju. Çdo produkt në Chic & Posh UK është origjinal dhe shoqërohet me certifikatën e autenticitetit. Chic & Posh UK garanton korrektësi cilësi maksimale, transparencë në blerjen e produkteve si edhe çmimet e arsyeshme. Bëni follow Chic & Posh UK dhe vetëm me një mesazh në Instagram Londra vjen në shtëpinë tuaj. Tola, Albi thotë jam i drejtë për drejtë. Unë vlerësoj që thotë jam i drejtë për drejtë, por unë kam në këtë situatë nuk është se realisht më të thënë drejtën edhe nuk më erdhi mirë, duke qenë se unë shoh edhe gjëra të tjera këtu në studio ose jashtë ose se është në takime mua dhe në takime mua në fillim fare. Do të thonë sa nis të flasi për një gjë tjetër. Do të thënë në Albin e kam vlerëson faktin që është i drejtë për drejtë, jo, e vlerësoj po, ajo që tha. E vlerësoj që është i drejtë për drejtë, por nuk mendoj këtë e thot më shumë për të kamufluar në thonjza, jam i drejtë për drejtë. Nuk është mungesë respekti. Por unë mendoj që është shumë mungesë respekti dhe kam vënë re që po shtohet kjo pjesa që në takim parë kuptoj që do shprehim preferenca, do jenë drejt për drejt me ne, po jo në takim dytë të shprehni kash mungesë respekti, ulen, të flisni drejt për drejt për gocat e tjera. Është komplet mungesë respekti. Kjo të ka ftuar në takim dytë ty, s'ka respektuar, i ka shprehur një dreshë për ty. Po, për statusi, nuk është se vajte i dhe i tha shikose ta. Mikela, po nuk është e rëndësishme ti nxjerrim gjithan këtë lloj forme për mungesë respekti dhe tolerancë në këtë lloj gjëre. Jam shumë dakord që unë e pyeta për statusin, sepse normalisht mendohet se statusi ishte për mua. Por kur nuk ishte për mua, atë shkoja unë mbas Albit edhe përqafoja dhe njëta gjë. Njëta gjë është. Atëherë, të lutem Tola të shpjegoj diçka Ridvanit. Mungesa e respektit ta kesh qartë në terma, nuk është kur një përgjigjesh dikujt. Është respekt, ti jesh i drejtë për drejtë. Nuk është mungesë respekti. Jo. Çfarë është respekti? Sa i ka ftuar ty në takim dy, edhe ti shkon aty përmend Mikelën nuk të drejtë. Nisë ajo kur doja vjen vetë. Po ç'kjo nisë Tolës nuk ishte për ty edhe e lëm në të muhabet. Nuk dua ta ezaurojmë me ty këtë gjë. Thua, kam preferencat e mia, por nuk dua të flas, dua të shoj takimin me ty. Atëherë, unë nuk jam i drejtë për drejtë me atë. E di pse si ai drejt për drejt. Tani lutem, nuk ka lidhje ti jesh i drejt për drejt. Nuk ka lidhje ti jesh i drejt për drejt. Është mungesë respekti dhe këto momente që bora ty ti prap, prap vazhdon flit për Mikelën. Po ja shpjegoj. Se nuk fokusohesh te Tola. Po të shpjegohesh, më po të fokusohesh te Tola. Tola nuk direkt shpjegu fare drejt për drejt atë lloj forme. Si mos të shpjegojmë, ke gabim për të pjesë. Unë gjërat që kam do të shpjegoj. Okej. Albim, do të bëjmë pyetje. Kjo dhe atë status. Po. E di çka quhet i drejtë për drejtë nga ana ime të paktën, si e mendojmë. Ja bie tag të paktën Mikel. Sigur ja kam thënë vend takim. Po ajo. Po ja ka thënë. Po ja kam thënë vend takim, sa do të thotë. Drejtë për drejtë kurse ti del në takim me vajzën dhe hedh sponde në. Jo, thash jam i drejtë për drejtë me atë gjëra që ja thënë. Unë i kam thënë. Tani po shfrytëzon takimin me Tolën. Edhe unë i kam thënë kur ishim në takimin tash. Ti vazhdo i bie tani Albi. Unë jam i drejtë për drejtë. Po lutem Ridvanit. Po shkruaj se ti s'e ke parë fare takimin se çfarë ndodhi dhe çfarë ka ndodhur. Po pjesa e parë intereson, ti s'e parë komentojmë. Është shumë i bukur, ne po komentojmë pjesën e parë. Dhe në takim kemi qenë të dy dhe unë të kam thënë. Unë e mendova se nga që ishim zgjedhur bashkë në takim, ti e ke bërë mbasi të kam zgjedhur unë takim statusin. Jo, ai status po, ka qenë ka bazë për para. Mbasi të kam zgjedhur unë në takim, Albert, lutem, mbasi se po japim shumë rëndësi, duke ja duhet shoh takimin tim se kam kaluar shumë bukur pas kësaj pjese së parë. Do un po them, ta thash edhe aty që ti kur e pas ke qenë kaq i drejtë për drejt, mund t'ja bëj edhe tak Mikelës, ta kam thënë? Po pra, po. Po ma ka thënë pastaj që ka qenë për mua. Ah, ta kam thënë ti, urdhë, bravo. Aha. Mos ishte për shembull e gjithë kjo mos ndodhi për faktin se ti në fakt në këtë javë uftove, okay, për një takim të dytë nga Tola, por në fakt ishte zgjedhje e dytë. Shiko, absolutisht ne kemi sqaruar dhe Tola është kushtendër për këtë pjesë që unë respektoj zgjedhjen e Tolës. Absolutisht ajo ka drejt ti çoj ato pëlqimet e veta deri në fund. Por normalisht unë nuk e kisha kë Bruno, absolutisht ajo mund të jetë kushdo nga djemt. Por, duke qenë se nuk kam parë të paktën, siç thotë që ka parë me mua apo me dikë tjetër, një afrimitet, unë nuk e kam parë atë gjë dhe prandaj më erdhi pak kështu surprizë kjo. Po gjithsesi është gjëja e saj dhe respektoj. Ke parë? Para se të jemi këtu tek dhe më grimit, ke parë afrimitet. Si s'ke parë? Si afrimitet që se nuk do ta pranosh gjë tjetër, unë ja vjesëm po. Ç'është jashtë diçka që ti ke krijuar disi ndjesi pozitive, s'mund të them ke ndjenja për Tolën edhe e pesi opsionin e vetëm tëndin.
E, në moment që ajo filloi, krijoi çik afrimitet me rastin tim, se mund të kishte një mungesë më gjatë djalë, unë diva çik në rrezik, normal do edhe çik kunja tante nga Mikela, sepse do duhet një opsion tjetër. Si opsionin e vet, bro. Si? Si opsionin e vet. Po vetëm atë ka dhënë takim apo. Po, do të thotë që opsioni i vet, prandaj një moj i vet që shpreu, që shpreu rhaku. Mi kanë qenë Mikela, ai është kanë tek fillim, sepse ti the që unë e dija këtë. Po. Pse e di ti? Para ka të natës, më thjesht. E kuptova sepse ishte dita që u bë. E kuptove, po ti the ma ka thënë. Po, e pyet, ai kam. Tani unë se kuptova që ai ishte në takim me mua dhe nuk e kuptova që ishte për mua, pasi kuptuar. Do të flas, mos më zgjat, ja ke këtë pasigurim vetë vetë ti. Çdo me çdo mashkull do të thuash më do mua, je për mua, je për mua. Ka lidhje pasigurimi me këtë situatë. Ama, vitën, obora me ka kërë përdo në të fjerë sigurin, po më fol mua së më fjerë në mua njerë. Atë vitën darë, që dhe pranoj që ta ka thëmë, po e pas kësh kuptuar. Po më lërë pra të flasë, Nikos, më lërë, më lërë pra të flasë, më ullë zërë mua më së më bërdit. Bora, duat të shkërë këtë situatë, duat të sjaroj këtë situatë. Ske qërë që sharon fare, të sharon situatë. O, sot e kam parë statusin dhe ka qenë dita që unë larë studion, që isha shumë agravuar edhe më vonë. Edhe kur e kam parë statusin, i kam shkruajtur në inbox, edhe i kam quar një emoji dhe më ka thënë që ishte për mua pastaj. Ti shkruajte... I shkruajte vetë. Ti është të si parë statusin, i bëra replik të statusin, ishte për ty. I bëra replik të statusin, edhe më thaj që ishte për mua. Se mendove ti që ishte për ty të limisht? Sepse ishte për studio dhe ajo ishte dita që unë sulmova, si tu ashtë nga Jurgeni edhe nga Bruno, edhe larë studio. Edhe ishte direkt sa bora, atë mund të ishte shkruar atë, nuk ishte lidhja me atë. Ishte shkruar se ajo nuk është ashtu siç duket, do të thotë që diçka romantike. Jo, jo, është mundur, janë ishte një shprehje e tillë. Ajo nuk është si gjithë të tjerat, por duhet thjesht mashkulli i dur për të nxjerrë të vërtetën brenda saj. Që pak a shumë këtë shprehje deri diku më fal Arjan e ka thënë dhe për mua mbas takimit me Azemin. A është e vërtetë? Po. Çfarë lidhje ka kjo me Mikelën? Po pra, çfarë ka me Mikelën? Çdo njeri. Po pra, vetëm Freja ka pranuar Arjan që ka pasur Mikelën. Po pra, vetëm Mikela. Është dëshimi në backstage që ti nuk je fare kjo që dukesh, je ndryshe nga kjo. Mikela, më qartësoj pak se s'po kuptoja se ç'po ndodhte, në sensin duke mos njohur dhe Instagramin dhe këto që po përmendin ju dhe duke mos e parë dhe konkretisht status, ka një gjë dhe nuk do të flas për shprehjen apo për faktin e Instagramit, se sa për veprimin, edhe duhet ta shoh si veprim. Dhe në veprime ka rëndësi, ashtu si në relativitetin, në teoria e relativitetit në fizik, që shpjegon që çdo gjë është relative, edhe këtu veprimet janë relative, çdo të thotë që varet nga koha dhe momenti dhe vendi kur i bën. Dhe nëse Albi e ka bërë këtë, po pyesja veten, do të thotë nëse ka bërë këtë Albi, pse e ka bërë, ç'i motiv ka pasur, ka qenë rastësore dhe do të isha dakord me Albin nëse kjo do ishte rastësore. Jo, por ti më saktësove faktin që ka qenë dita që ti e larguar apo nga studio dhe zgjedhjet janë bërë ditën e nesërme, dhe nuk janë bërë botë. Ka qenë një shenjë solidarizimi për një situatë të vështirë në cilën është gjendur Mikela, që mund të ishte edhe një vajzë tjetër pavarësisht. Po ja kemi Albin këtu për ta thënë këtë. Ishte shenjë solidarizimi apo ti e pëlqen Mikela? Kjo është gjaj e faktuar edhe thënë, nuk është nevojta për sëris, por për pjesën e asaj që tha Arjani, ishte sen solidariteti dhe për një arsye tjetër, që unë me Mikelën dhe në backstage kemi pasur një komunikim, dhe në ditët më përpara, dhe Mikela e di që unë... Po pëse solidaritetin kotë tani, ti ndryshe më the mua ti. Në sekundë, të lutën, ta shpjegoj, dhe i kam thënë që kam përshtypjen, pra ajsa kam parë dhe i tani, nuk ka lidhe fare me atë vajzën si pas këndështrimit tim që e shfaqë dhe i tani, dhe ishin disa gjëra bashkë më bënd të bëja të statë. Po qatë të vërtet e do i ndjerështë? Libra, ishe një moment ku përshë një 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 që jam ka qatë të zërë dhe jam shumë e but mua më fërë të ryshë gjithë jam. Të ndajnemi në momente të tjera dhe të përshëndojnë. Po përse kështë momente shumë të bukura që nuk i prisim dhe nga Tola. Sepse për te gjithë kësaj situate, po themi që diskutuat me njëri tjetërin dhe që Tolën e mërzit e pak, sa Albi gjithë se si sikur ja hoqë i mërzin edhe ndjesit e tjera pas ta ishtë të vërteta. Kështë pjesë a parë, pas ta i normalisht dhe ta kemi ka vërdo shumë për shumë okej. Por që kam është të bjëndë në falë që të nërpreva. Gjithë e panë si debat, por unë do të shofë në janë tjetër që në një mardinë të tilë, edhe kur ka debat, ne arrim të dalim nga situatë dhe të kemi komunikim. Ky takim ishte si herën e parë kur doli Tola. Unë nuk po shkur gjë tjetër. Nuk pe as një gjë tjetër. Nuk po shkur gjë tjetër. Po ndërkohë Tola shoi pastaj. Prapi iki, prap nuk e bllokoi, edhe pse ke mu duk se u sill pak. Tola, po kjo komente tjetër që bëre në takim, do të thotë që janë mbyllur takimet e tua me Azemin?
Jo, nuk do të thotë, unë të asëqeroj, ka qënë pjesa që unë do thoja nga pëlqime që kam këtu, tani kanë ardhe djemë të rjo, më ndryshojnë dhe situatat, por një ndër zgjedhet nga këto djemë ka qënë Bruno, në më thonë pëlqim tjetër, që do të thotë, pase do vazhdoja takimet, me këtë pandjeja unë më afrë zemërstimet, letë themi. Por jo që kam baruar është mbyllur takimin me Azeri, nuk ka të bëjë. Që kisha aq emocione para teje, që kisha aq emocione para teje. Ti mendon se kështu unë vazhdoj çdo herë deri kur muj me të prit? Po ju zgjidhja jote. A zemër, siç bën zgjidhjen time është zgjidhja jote. Unë po tregoj kështu, si jam vet. Nëse s'ma ka emocionin e parë. E ke shumë vështirë me kap dytë. Çfarë do të thuash me këtë Azem? S'ka. Që nëse unë zgjidh një takim ti s'do pranosh? Themi shikimi i parë është mbrenslënës. Shikimi i parë ka qenë me mua dhe tonë mbrenslënës. Ajo zgjodhi këtë, këtë nuk e zgjodhi, e zgjodhi Brunën, ajo nuk e di as vetë se çfarë zgjat. Edhe tash, edhe në backstage nuk më jep kurrë fare emocione, nuk flet më si përpara. Dhe po largohet do të thuash? Po nuk e di, ajo e din më së miri ti. Jo, Bora, gjë pak, nuk ka sens fare ajo çfarë po thua Azem, sepse siç janë djemtë të tjerë, kur erdhëm fillim pas një takimi shumë bukur. Kur erdhëm fillim më puthjen çaf, edhe putin qafë, pastaj afrohet vetëm Albin. Tash më, ha? Shiko, ka panë njëri putin qafë me Azemin, si të kuptoj. Gjithsesi, unë do të them diçka Azem. Nuk kam pas ty do të shohim nga mbrapa. Mirë bën. Kur smëruan mos fol. Azem do ta përfundoj atë çfarë doja të thoja që unë takime me ty e kam pasur shumë të bukur. Nuk të kam thënë që unë s'kam më takime me ty. Po, në mbas atij takimi, besoj se nëse mund më mbështesin dhe djemtë dhe vajzat, ti nuk vjen më atë ta kafrosh tek unë. Mund të rish vetë, mund të rish me bashkimin, mund të rish me një vajzë tjetër. Po për të reagimin të mëjtolla, sepse ai shprehu pëlqim ndaj meje dhe Ades, edhe ti u fike aty komplet. Si u fike? Edhe siç edhe fikesh zakonisht kur ai shpreh pëlqim ndaj meje apo ndaj Ades. Shumë bukur dhe çfarë pasoi? Ti tani pretendon që ai nuk do reagoj kur shikon me një djalë tjetër, ndërkohë ti me një djalë, jo me një fjalë gojë të deklarohen. Çfarë do të thotë? Deklarohen. Ishte që na le të bisedoj më herë e pastaj futu si pyk. Edhe një herë, rivaz. Po thoja si prej që ai mos reagoj, që ti nuk e ke zgjedhur as në takim, as nuk e ke vlerësuar takimin e bukur që ai të ka dhuruar, po emocione që vini pas me një tjetër. Ashtu po thot ai, edhe ti si prej që mos reagoj kur shit takimin një tjetër kur ti bie, po ta marrim radha, është radha e tretë për ty. Në kohë që ti xhelozon ose irritohesh, nuk po flas xhelozi, kur ai zgjedh, thot, kam preferencë për Ritvanën, kam preferencë për Adën. Si ti reagon ai, do reagoj edhe unë, është normale. Ti do të shme një fjalë goje, moj, ne kemi dalë akoma në takim, atë imagjino, do të jam më bësh ti nëse ne dalim takim. Po çfarë lidhje ka? Ka lidhje, jepi një shpjegim atij, pra jepi një shpjegim se ai ti për mua, është shpirtin e asaj, do. Ai përmend Mikelën takim, ti thua pse ai reagon. Shikoj se po kapesh kot fare në këtë pjesën e Mikelës. Po flas me Azemin. Po fol me Azemin, po drejtove mua, do të drejton mua gjithë në kujdes të shprehu. E kam natyrë, ai është tipin e kishës, unë nuk e drejtoj. Dakor, jo, para për shkak të drejtë. Do të kam pesë gishta, jo një. Jo drejt. Arjan, unë nuk gishtem, po ma drejtoje para. Mos i kthej gjërat personale. Nuk i kam fara ato personale. Thjesht mori përshtypje, edhe vë re se po ndodh pak rëndom me këtë takim. Do të ishte me të vijon, po të vijon e pak. Dua të dalë të shkoj te Azemi, se na interesojmë shumë Azemi në momente. Ai normalisht do reagoj siç mund të reagoj dhe unë. Nuk po i them pse po reagon. Unë po i them për një gjë tjetër. Për në raport me mua me atë që po flet për backstage-in. Kjo është ajo që po unë po i them. Po unë po them, pra ti nuk e ke zgjedhur, nuk e ke. Po se nuk e kam zgjedhur. Nuk e ke vlerësuar deri diku se si pretendon tjetër. Po si pretendon se ai të afrohet për aty? Po ti pse zgjodhe në fal Aleksi? Ti mendon se ke hyrë në ballë? E po dhun dua ta njoh. Një sekondë atë. Po nuk po them, o Tola. Ai pretendon të kishte një takim dytë me ty, por ai pretendon të kishte një takim dytë me ty. Do vi, lutem. Do vi ai. Pse e irritohesh pra kur do të thotë? Nuk e kuptoj se çfarë problemi ke këtë rast. Kam problem sepse ti sa herë un flas, sa herë un flas me Azemin apo kemi një lloj ngacmimi bashkë me një tjetër, një herë tek ka ndodhur. Ngrihesh. Jo, jo. Sa herë ka ndodhur? Sa herë ka ndodhur? Tani nuk do të di ti sa herë. Jo, jo. Shumë të mbiun sy Azemit, Azem, a do të bësh se ty? Po do të bësh se do të irritohesh. Po çka ka një herë sepse irritohet, po ti pse me Azemin? Jo, e di ti sa herë. Për Azemin, për Azemin, për Azemin. Apo ke parimisht? Edhe parimisht e kam pak. Edhe parimisht. Po vetëm në parim është Ritvana, Orja. Nuk e ke kuptuar, Ritvana është në parim edhe jo në praktik. Ju jeni të zgjuar. Ju jeni nga e gjithë diskutimi fjalë pas fjalë dhe kalojmë tërësisht në tema të tjera ndërkohë që duhet fokusohemi patjetër tek takimi. Do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare. Do të ndalemi vetëm pas pak sekonda në një mesazh promocional dhe më pas kthehemi pas publicitetit. Nëse ndjeni dhimbje koke, dhimbje muskulare, dhimbje dhëmbi dhe dhimbje menstruale, vjen zgjidhja e shpejtë dhe e sigurt acetamol.
Gjithashtu acetamoli redukton mosëmirin dhe ka efekt të shpejtë në uljen e temperaturës në gjendjet virale, përfshirje dhe gjithë llojet e gripit. E gjeni në çdo farmaci në formën e tabletës për të rritur dhe në formë shurupi me pika në gojë me shije të pranueshme për fëmijët e vegjël deri në 1 vjeç. Formati shurup është ndihmë e madhe për bebat dhe nënat e reja, që fëmia mos të ketë temperaturë ose dhimbje që vijnë pas vaksinimit apo edhe gjendje të tjera gripale. Zgjidhja është ky shurup që nuk është e nevojshme të gëlltitet. Mjafton të hedhësh pikat në gojën e fëmijës ose në pjesën e brendshme të buzës dhe ajo përthitet shumë shpejt nga mukoza e gojës. Kjo është ajo çka e bën këtë shurup më të lehtë në përdorim dhe më të shpejtë në veprim. Përpara përdorimit lexoni me kujdes udhëzimet dhe konsultoni me farmacistin ose mjekun tuaj për rrezikët ose efektet e padëshiruara të mundshme. E gjeni në çdo farmaci pa recetë. Acetamol, produkt origjinal italian, sjell në Shqipëri nga distributori Incomed. Jemi kthyer sërish në studio, jemi duke parë dhe duke komentuar takimin e Tolës dhe Alpit, po ndërkohë janë përfshirë edhe personazhe të tjerë. Bruno, Tola e shprehu pëlqimin për ty. Po. Ti e ke vënë re këtë? E kam vënë re, them drejtën, jo thjesht gjatë asajve, po dhe javë më përpara kemi komunikuar dhe bashkë, kemi pas një komunikim normal, edhe kam vënë re që ka pëlqim, edhe un jam shumë si thua, dua ta shikoj Tolën domethënë si është në shumë aspekte. Kupton, sepse nuk besoj se ka treguar veten komplet me çdo takim që kam parë, edhe normalisht kam dhe unë interes, kam shpërur interes. Ti hapur për ta një orë, edhe ti tolën akoma më tepër. No. Mirë, do të shohim se çfarë do të ndodh, por ndërkohë duhet shohim edhe pjesat e tjera të takimit për t'u kthyer Tolës edhe Albit. Kalon te takimi. Gëzuar. Gjithsesi unë kam menduar të të nxjerr pak nga ajo zona jote e komfortit e rehatis. Më tregom më surprizo. Shefte. Do pima. Po, nuk do ta pish aq kollaj. Unë s'pi alkol. Po, nëse nuk do pish alkol, do duhet ti përgjigjesh pyetjeve. Nëse nuk do ti përgjigjesh pyetjeve, do pish alkol. Po, s'ka të futë, do të thonë. Ti merr si të duash. Nëse do të duhej të eliminoje një nga djemt aty brenda. Po që ta vendosje vetëm ti. Kë do të eliminoje? Hate. A ti përgjigjesh apo? Ja do ta pij. Si duhet përgjigjesh. Mesh vetëm e para. O whisky e marr. Vazhdo me pyetjen tjetër. Nëse do të duhet të ishe në një ishull, po vetëm ti dhe një nga djemët e përputhen, me këtë do të shkoje? S'dua ta them. Atëherë? Ja, ja, prit, prit, se do e them. Do t'ja përgjë, Bruno. Nuk dua ta komentoj fare të zgjidhjen tënde. Pse? Vetëm. Me lezë ta pinj një kështu për çep. Ta them pra emrin. Pse ju reagim se kuptova? Jo më kot. A do dilje në takim me ishtë të ndashurin e Elvisës? Mbusha. Po pse po zgjedh ta pish dhe jo të përgjigjesh? Momentalisht kështu e ndjej. Je okay? Ua. Sa po më pëlqen kjo pjesë, nuk e di ndonse po e shijoj. Da do eksperimentoje ti me partnerin tënd? Që si do eksperimentoja në fakt? Po. Ke kohë eksperienca të reja? Mbusha. Se që kam një përshtypje këtu. Kushta që se kam bërë? Pëshaka, ha, se s'ka lidhje, pëshaka. Jam ai lloj personi, ai lloj mashkulli që di ti vlerësoj dhe ti japi rëndësinë e duhur gjërave. Marri mamin ta telefon ta pyes. Mami. Wow. Jo, mamë. Folë ti bë. Përshëndetje, si je? Un jam Tola. Ashtë edhe nga Zarit, kuptoj. Më në njota. Edhe doja dija, po bëjmë, jemi një takim në të dy, dhe doja të të pyesje. Më thuaj veset e Albit, qëfar veset ka Albit? Do vinë në fundjavë. Ti më thuaj. Albit s'ka dhe një ves. Nuk e di. E, tani se nuk është djali perfekt, jo. Ha. E ka së nga sjellë kështu probleme, nga sjellë... Nuk të ka sjellë probleme, po mi pon të një gosta, ka sjellë shpi? Jo.
Ka pas një shumë më përpara. Aha, ta ka sjell shtëpi domethënë. Një. Jo, njëherë vetëm, ishim pak. Njëherë po them unë, po them për çine. Po ta di ashtu të kisha pi shishën. Mirë, shumë e bukur kjo pjesë e takimit, po të marrim të gjitha me radhë. Si fillim të lasion djeve njërë pas këtyre tre shocave që të dhe Albi? Them drejten, ma bëri me hile, se mi mbushte dhe plot, dhe i kam pyrë të tre, mu turbolova njërë, se unë nuk jam shumë mirë me alkoholi, nuk para pi. S'pi fare t'ja thuash. Ma dhe kam bërë dhe një rotullim aty, se dhja do jepet apo jo, që ta kaloja, do me thona, të marrën e mëmve që po mu jepje. Albi, shumë loj interesante kjo. Po thash të bëja diçka kështu në origjinale, jo këtu. Edhe ta nxjerr pak tolën nga ajo zona e saj. Ani disa gjëra dhe i kuptuam, ë, nga gjithë kjo loja. Mua më pëlqeu bora ideja që kishte marr Albi, duke njohur natyrën e tolës dhe siç e konfirmove edhe vet, që kishte marrë një shishe vodka për ta nxjerr pak nga ajo guacka e natyrës së saj të ngurtë dhe duke që funksionoi. Megjithatë më zhgënjeve totalisht se kishte marrë meze, nuk shkohet atë. Vetëm duke pirë. Prandaj ishin dhe pangrënë dhe prandaj më ka bërë edhe dëmbora. Do ta vazhdojmë komentin bashkërisht në studio, vetëm do të shkëputemi për disa sekonda me mesazh promocional. Tani është koha për të përmendur një nga dyqanet më unike online dhe shumë të dashura për të gjithë shqiptarët. Yugi Store prej kohësh njihet si dyqani i cili ndryshoi konceptin e blerjeve online, duke rikthyer kështu besimin e klientëve me cilësinë dhe çmimet të cilat nuk e vrasin portofolin tuaj. Yugi Store, duke ecur me hapa të sigurt nga një dyqan i vogël online, sot pas 3 vitesh është një kompani me staf të kualifikuar i cili është në shërbimin tuaj çdo ditë, duke ju ofruar kështu klientët siguri dhe seriozitet. Koleksionet të cilat prezantohen në Yugi Store janë produkte që prodhohen nga vetë Yugi në Turqi nga fabrika të tjera në bashkëpunim të ngushtë me Yugi Store, duke patur gjithmonë në fokus cilësinë. Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia mund të përfitojnë nga ofertat e shumta të Yugi Store duke vizituar faqen e Instagramit Yugi Store ose duke porositur direkt në website. Bli i sigurt online në Yugi Store. Pse zgjodhe të mos e thuash emrin e djalit që do doje të eliminoja? Sepse para një jave bora ne vajzat eliminuam 3 djem. Dhe i tham emrat e eliminimeve dhe duke qenë se momentalisht i kemi eliminuar 3 djem, për momentin nuk doja ta thoja, vetëm kjo ishte arsyeja. Ndërsa ndoshta kur vi koha, mos nuk do të krijosh armiqësi, se ndoshta ti e ke një emër në kokë. Po deri diku edhe e kam, bora, po se di, mendova që më mirë mos ta them. Është dikush afër teje apo dikush që është larg teje ky emër? Vetë s'është po diku larg meje. Okej. Mirë, të kalim të ka i momenti shumë i bukur, shumë interesant që ishte të kjo pjesë e takimit të këtë telefonata e mamasë, duke që u vure shumë në sikleta, Albi. Bëra, se doja të thëja një gjë. Për pjesën e Brunos, unë nuk doja të thoja emrin, se si që nuk doja të thoja emrin, që nuk doja këtë eliminoja. Por Albi ishte a i që këmë gullte, se donë të pa tjetër të dinte se realisht me kë do ishte ajo loj pushimi, pytja që ishte. Unë mendoj më mirë ta kishe pirë dhe i godë, edhe mos ta kishe thënë emrin për respekt të takimit që kishe me Albin. Jo, unë do kisha lënë takimin në atë moment, nuk di si nejtë ti, kur ajo të përse takim emrin e dikuj tjetër, do doja t'isha me të një ishull vetëm. Ato ishi ishte mua, vajta që kam takim atë emër, unë do të tojsh diqka. Shiko, që kërkojmë aty, kur ti nuk e doja emrin tim, po doja dikuj tjetër. Nëse ka që një gjë për unë e kam bërë gjithmonë, e para punës, sepse me respekt për ishan takim e Albin. Brunën asë nuk e nje, apë din, pak e nje, do me thonë, po edhe ja thu emrin me shku, me najtë një ishull bashkë me të, unë zdi kjo që është najtë në takim, se për vedi kësha fitru me kra. Ise pa të nuk përfit pëse fletinje, ti në takimat të tjetër me këtë në dytë natës, vetëm tishtë duhet të janë shpare. Vetëm tishtë nuk duhet të janë shpare. Emrin e diku i tjetër që ma duhet të imun takim. Unë të vetëm emrin, unë të vetëm emrin, unë të ti telefonon, në kuton. Ti të kërë që kësha fitinje. Po pa tjetër, po në tjetër. Ti ki e tërheqin, po ma thonë mund të takim femna me cilën dalone, ma përmend një konë tjetër në zërë. Atolla e vetë një argument që përdonin të gjithë kohës kur Argenti flet është ora 2 natës. Jo, jo, po. Ne kemi marrë sportivitet dhe mos e zgjasni më kap një argument të ri. Jam shumë dakord. Argenti është protagonist gjatë gjithë kohës. Që duhet të kuptosh që mos u merrni fare me ato ora 2 natës. Se kishte ndërtuar. Po sepse jam edhe unë këtë pjesë aty natës, se unë kam zier. Edhe kam u falë edhe ka, ka qenë djallzor. Po pra, po sa akuzoni për pjesë mos e gjithë. Po sa ai po më akuzon mua që unë do leja takimin. Nuk po të akuzoj unë. Po them, vend të altë pikë salon takimin, se nuk do të rria në atë vend, ajo është një munges totale e respektit edhe ofendusë me të ndrejtë. Emri ka dalë nga goja ime dhe nëse është dikush që mund të flasë për munges respektin, takim a i e ti.
Argjendi gjithsesi ndori një këndvështrim tjetër, po themi, e para në Twitter. A është ndjerë keq Albi në këtë moment apo jo? Atëherë, ideja është e tillë. Ai takim përgjithësi ishte edhe një takim në thonjza kunjash ose batutash edhe për të provokuar dhe për të parë deri diku se ku qëndroi unë dhe Tolja. Kjo nuk e mora aq personale sa ta bëj Argjendin ofendim, sepse duhet kuptosh në një gjë. Ne kemi atë lloj kimie, atë lloj komunikimi që ta kuptojmë kur diçka është realisht tendencioze. Apo është domethënë edhe në formën e batutës. Në futbolli okay. Ishte thjesht lojë. Ne atë nes ne për ta marrë me sportivitet ta fshijmë dot. Po i afrojmë në fundit programit edhe duhet transmetojmë edhe pjesën e tretë të takimit që mos na ngeli i gjithë takimi pa u transmetuar sot. Shkojmë tek takimi. Ha. Ushtrive, jam rregull. Jo. Do vishni? Ku çka? Ushtrive. Po këtu jam. Bën palestër? Kam pas bërë. Pas e qum. Nuk jam e qum, ja. Pa pse shtrëngohesh kot? Po tani muzikën e barkut si dal, po. Ju jem ka pasur një fjalë, thoshte kam pi, po jam ka di. Do? Ti ke pirë dhe e ka di. A le të. Ku shkoj më? Ti je shumë lart. Sa bëna. S'po bëj as nuk po bëj asgjë. Ti je por rishtrirë se kam pirë tre gota dhe s'jam. Nuk jam shumë okay. Ha? Ai jo pa kok. Pse ti kur pinë si je? Unë nuk para pinë, nuk është se kam shumë qefje, po kur pinë kam qefje. Fillo... O, zoti ma, a ka mu si i herëz vetë në mos të regosh, je po unë, je po unë, po fërmo që në troq. Po shumë më të tansë. Pse s'ke pia si herë një të mtate ti? Po që ke që bukë kotë? Po ti kur pinë kështu qarë... Se më s'ka t'i gjësë. Më banë më në gjë? Nuk para pinë edhe. Që të tani të rego, tre shoto. Se janë asë gjërë, që ke kotë këtë të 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 më bjerë si këtë. Ashtë takimi janë në dytë. Edhe? Në duhet kuptoj si e ti raport në mua, ku që ndronë. A me nëse do ketë vërdim si kjo? A ti në që po? Do ketë? Do ishte dhe për të pa. Ti do për në falë, që ti... Ti do për të ti marri, nuk do kështë të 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 Sa të rëgush? Kja o të tërmini në pusi? Nëse do ndodhë, që do bëje? Mos të qovë dy herë, mos të qovë dy herë, dhe përthu. Mos të qovë dy herë. Ha? Si pëse lërgo? Më vjen instiktivisht. Qa? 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 I zote është kusha merë, jo kusht letë. Pashtu. Po për në bëjmë amë si të reagojë ti, jam kujnës. Apo të provojë dhe pasaj shofre agjimë. Të humbi humësia, da niti. Ashtu. Me? Të provojë, të insistojë. Që të provojë? Më këtash du të provojë. Në qëfarë? Kështë tash të humbi momente. Po po, i dhe jemi shokë të në. Në rrath parë duhet jemi shok, pastaj duhet jemi shumë shumë gjëra të tjera. Kështu e nisi unë marrëdhënie. Se largova po. Hm? Se largova po. Po më nisë dorë të pudesh të zgjidhë në mënyrë tjetër, virtuale. Po jam po. Kështu më? Po po. Po të kapa kokën. Po të kokën. Takimi ishte i gjitha tentativ për një puthje. Ja. Të faktë nuk shtu e parë si gjithën, po se kush nga ju të dy e dëshiron të më shumë? Ja. A shu ishte të në drejtën Bora, pëse në rejtë kotë? E dëshpëruar. E dëshpëruar, po. Sa unë i thash, i zotja ishe i që e merë, jo a i që fletë. Në fakt, ajo që perceptova unë më duke i vajza dëshiron të ta kishte këtë puthje, ndërsa djali kishte frikë. Jo, duket nga kamera, po është komplet tjetër gjë Bora. Nuk ishte frika. Nuk ishte ashtë frikë të thjeshtë. Ai më vajte edhe me shishen e alkoolit për të çliruar Tolën dhe u de për vete dhe u ndër e lumadhi ti. Vajte duhet të shkojë ndonjëherë çikoja një takim që djalë dhe një vajzë shurit e të pini dhe djali të shtrije, mbaroj e buri po. Tola, Tola dhe me që Tola piu më shumë se sa mua, e lasha saj se të atë në trozë. Po si, po a ishte esëll duke i. Mund të flasë dhe më vjen mirë që të Marjani më kuptan. Se janë këta protagonistët, duhet të flasë si këta. Kanë lidhje me mua, prandaj.
Si? Doja të thosha diçka, takimi më pëlqeu shumë, shumë i bukur, përveç faktit që Tola përmendi Brunon takim, po doja të shtoja diçka tjetër se nuk më pëlqeu që Brun që Albi i bëri pyetje Tolës se a do dilën takim me ish-dashurin e Alvisës. Un kam një emër dha, e kam emrin Hysen ose Bushi si duash. Nuk më pëlqen më të thirrem ish i dashur i Alvisës. Jo nga ty, ti ishe rasti, po nga asnjë këtu. Për këtë pjesë, jam shumë dakord me ty dhe të kërkoj ndjes. Okej, ti rikthehemi edhe një herë pyetje sepse ishim tek puthja dhe dua të përqendrohemi tek ai moment juaj. Thash pak më parë çështje frike, sepse perceptohej si frikë, duke e parë që e dëshiroje shumë, por nuk po guxoje deri në fund që ta merrje sepse Tolja ta puthja merret. Atëherë, ta ta vetë këtë gjë. Jam dakord që puthja merret, por nuk them që nuk e dëshiroja, por nuk them as që e doja aq shumë, sepse po ta doja dhe aq shumë do ta kisha marr. Kjo është pak po e sigurt. Ndërsa besoj që po të kishte ndodhur ai hap, do ishte një si do katapult, të lutem, lër të mbaroj. Do ishte një katapult shumë i rëndësishëm në marrëdhënien me Tolën. Shiko Bora, e vërtet ishte që tentonte të më merrte një puthje, edhe tentonte edhe nuk tentonte, por është unë ja kam thënë dhe më përpara Albit edhe në bisedat tona që është shumë e vështirë të më marrësh një puthje mua. Ndoshta edhe kjo gjë mund ta stepi pak. Por nuk donte ai. Atë po thot, ai po thot nuk e doja kaq shumë sa ta merrja. Jo nuk si. Nuk e donte tani vetë të drejtën si e do. Nuk e doja puthjen, po të doja do ta merrja. Jo nuk thash nuk e doja. Tani atëri bie që gjithë tentativët e ke bërë vetëm kot, se ke bërë se e doja. Perceptimi im, ti e doja atë puthje, thjesht mendoje që pritse kam dhe pëlqimin tjetër që po i dhash të puthje, nuk kaloj dot e ka o tjetër anë së tij. Sa po e thash, nëse do ta jepi atë puthje. Po thua po. Do ishte një katapult. Mund të bëj një pyetje Brunës me që ka shpiro pëlqim për Tolën, po kjo dukesh të zhgryerje? Super zhgryerje, qe u ta thoja më vonë, po prit. A do diljet me Tolën? Zhgryerje, domethënë. Ska që unë nuk e marr në konotacion negativ me mua jo okay. Po pra, si e kam? E u shpjegua ishin në konotacion negativ. Jo, jo, unë Brunën e kam diskutuar më përpara atë gjë. Takimi i dytë. Bruno, vetëm pak duhet të të ndërpres sa të shkëputemi për një mesazh shkurtër promocional dhe na shpjegoj të gjithën. Perl dhe diamant të bukura të fresta në aplikim të parë. Krem luksos hidratues anti-rrudhë dhe zbardues me perl dhe pluhur diamanti për të gjithë llojet e lëkurës. Mbush rrudhat, rrit elasticitetin, definon konturin e fytyrës, largon njollat dhe jep lëkurës shkëlqim. Përbërësit aktive, ekstraktet e perlës, pluhur diamanti, tre llojet e acidit hialuronik, oligopeptidet inovative zbarduese, vitamin C, A, E, B3, B5, omega 3, 6, 9, marin, DNA, gjalp shea, vaj jojoba, avokado, alantoin. Një krem luksi që përmban logon dhe emrin e saj, Edisa Lecini, një bizneswoman që nuk rresh të investuari për të bukurën. Edis Biocare është kompania e themeluar në vitin 2018 që ofron shëndetin natyror, kujdesin dhe produktet e bukurisë në tregun shqiptar. Edisa Lecini i konsideron burimet njerëzore dhe furnizuesit e saj si faktorin më të rëndësishëm në arritjen e qëllimeve të saj strategjike. Filozofia e kompanisë bazohet në transportin e produkteve greke në Shqipëri, të zgjedhura nga estetistja në bazë të cilësisë dhe efikasitetit që ajo ka hasur në 13 vite eksperiencë. Edis Biocare është emri që po bën zhurmë në treg fal cilësisë që ofron duke realizuar bumshitjesh dhe duke korrur sukses në fushën e sipërmarrjes. Edis Biocare mund ta gjeni tek adresat e poshtënuara në ekran. Të kthehem direkt tek Bruno. Atëherë siç po ja shpjegoja, që takimi i dytë normalisht atë lloj intimiteti e kishin formuar duke u marrë shkas në takimi i parë dhe normalisht në atë syrin tim mua më pëlqeu shumë takimi, kishte shumë vibe, kishin shumë kimi me njëri tjetrin, duket që ka pëlqim tjetër gjë si kanë ato qëllimet e veta dhe si e shohin vazhdimsinë. Kurse që në takim të parë, pas një takimi me mua, se unë s'kam bërë takim me Tolën, e këton kisha bërë me Mikelën, pas një takimi me mua, ku ne që ndrua ma që fëtot, të shikoj atë loj intimiteti normalisht do reagoja, më kuptove? Po nuk pati intimitet të takimi Mikelës me Argjendin. S'pati intimitet, o? Qa intimiteti pati në krasim me Tolën dhe Albi? Seriozisht, puthjen se quan intimeti? Ku vete? U largua ajo te puthje. O atë sqaruam që në prime jam mbrapa më duket se s'ka gjë. Jam bëra të gjëne. Ti kthehemi Albi edhe një herë momentit tonë. Pra ti po thuaj që ishte stepja ndoshta edhe pëlqimi për Mikelën, po nga krau tjetër edhe Tola nuk e dha këtë puthje se ndoshta ishte pëlqimi për Bruna? Ishte të tërhequr të dy nga pëlqimet të tjera? Bora, ti jemi sinqert fare nuk mund të them se ishte vetëm se kam një pëlqim për Brunon dhe nuk e dhash puthjen, nuk e ndjeja dhe nuk e dhash. Se mua më duk shumë e ndjerë gjitha jo situatu, Arjan, ndërkohë që të dy thonë nuk e ndjeva. Shiko, unë ndjem shumë mirë, shiko, Bora, unë ndjem shumë mirë me Albin,
e ndjej si person edhe më kupton edhe flasim, por tek për mua puthja është një gjë shumë e madhe për të dhënë. Po mirë, mirë, mos ai eksagjeron tani, një puthje në faqe, e kupton? Po në faqe më puthi. Në po po, në faqe më puthi, në gush më puthi. Tani mos e eksagjerojmë gjërat, e kupton se po përpiqemi të kthehemi 100 vjet prapa. Ne po flasim për një puthje akoma më të madhe, se në qafë ja kam kërkuar unë atit, kështu që se kam për atë. Nuk e kam për atë. Po pjesë e parë e takimit ishte shumë më të afruar, sidomos ato kangjëllat aty anës detit, më pëlqeu shumë, shikoheshit në sy. Edhe këto vazhdimi ishte përveç faktit që ndoshta biseda sikur u shua pak. A e kishit mendjen vetëm tek e puthur? Ndoshta. Edhe pas ai kishte fajin dhe alkoli, që çto bënin me njëri ditë me tani të puthemi apo çto bëjmë? Domethënë si va urtë edhe un prandaj thash një shprehje tash. Falaj. Po. Prandaj po i thoja që un gjyshi im pra me pas shkreti ka pas një shprehje, un kam pi, po jam ka di, dhe në këtë rast un kam pirë dhe jam okej, ti s'pi dhe fare, piva un u deve ti. Dhe u tola, për nëjë. Dhe u nga emocion. Po, pra, dhe u tola. Ja, Arjan, më sëndimoma, më sëndimoma. Ske pëse ndimoma. Ani më shpjegoni pak. Po, Alex. Mendoj që ishte një nga takimet më të sinqerta dhe të vërteta që kam parë dhejmë sot. Falim dhejmë. Edhe të mendosh që këtë impakt të dha vetë takimi, por të dy në studio nga krau tjetër, thonë jo pritë, se së shkaj shushu, ne kemi përqimet të tjera. Si që tha dhe Bruno, ishte e gjitha vetëm vibe afër njëri tjetërit, ato situatat shumë bugre komunikimi, tani... edhe ajo loja ishte shumë e papame. Që li komplimente. Okej, okay, tani do ketë vazhdimësi, pa tjetër kjo njohja juaj, jo? Por, janë kishtë diçka të fundit për ta? Po, një fjalë të shkurtër, se mbëm përshtypje në takimet e Tolës, me Albin dalin problematika apo tema shumë interesante, siç ishte ajo e marrëdhënieve, tani folët dhe për faktin që të kesh shok të dashurin apo të dashurin ta kesh dhe shok njëkohësisht, që është një çështje që ndoshta do t'i rikthehemi, se tani nuk është momenti, po janë tema që kalojnë si rastësisht shumë të bukura që ju i diskutoni dhe unë i vlerësoj sepse i gjej të pakta në bisedat tuaja. Po unë prandaj kam për më shumë e rëndësishme që një partner ta kesh shok. Do t'i kthehemi kësaj, se është shumë interesante për të folur. Po. Okej, ndoshta në një moment tjetër, sepse sot realisht kemi arritur limitet e kohës, kështu që jemi në përfundim të programit edhe ditën e sotme, por do të kemi javën të gjatë përpara dhe takimet e të gjitha vajzave tona ditë pas dite këtu në Përputhen. Unë ju lë takim sërish nesër, deri atëherë, mirupafshim.